administrative dhe ripërcaktime emërtese të njësive dhe të institucionalizmit që lidhet me qeverisjen vendore në Shqipëri, do të duhej të ishte më serioz dhe të kalonte një procedurë më specifike. Mhm. Kur them specifike, nënkuptoj faktin që tryeza dhe panele që të përfshinte persona me autoritet dhe me përvojë të njohur në qeverisjen vendore në Republikën e Shqipërisë, po. do të duhej të sillnin opsionet e tyre. Cila prej dy forcave kryesore apo qoftë edhe komisioni i posaçëm parlamentar e zhvilloi këtë lloj arsyetimi. Mm. U sendërtuan tryeza të diskutimit publik ku më shumë pati debate dhe polemika, replika me qytetarët, të cilët e arsyetonin çështjen në mënyrë spontane, por nuk pati tryeza të cilat të ballafaqonin në dy kahe. Në njërën anë të ishin reformatorët parlamentarë, pra komisioni i posaçëm, dhe në anën tjetër të mund të ishin ish të zgjedhur të qeverisjes vendore, të cilët mund të ofronin opsionet e tyre, konstruktin e tyre si koncept për qeverisjen dhe për ndryshimet në pikëpamjen e reformës administrative, dhe pse jo, edhe administratorë të cilët në kohë të ndryshme dhe në periudha të ndryshme kanë ndarë përvoja specifike për administrimin vendor dhe për qeverisjen vendore.